Akset që kanë më shumë fluks janë rruga e Durrësit, rruga e Kavajës, rruga e Elbasanit dhe rruga e Dibrës. Edhe në momentin kur është krijuar Tirana si kryeqytet me aq sa lexova historikun, këto kanë qenë akset që sjellin fitin dhe për cilësinë e lëvizjes natyrshëm popullate. Po. Dhe për shkak të biznesit dhe të ashtu. Dhe do të kishte sens po të propozonte, hajta të uleshim e ta mendonim e ta studionim, po të propozonte një nënkalim në që përkonte me këto akse, po jo me atë. Kështu që kjo del skifo. Do duke në formulli pastaj s'do pranonte askush. E dyta, zgjidhje për momentin ka aty, sipas këtyre specialistëve tan, edhe transportit po edhe të urbanistikës, aksi që kalon nga Tajvani tek Banka Kombëtare dhe del përtej tek Piazza pas muzeut kombëtar, mund të bëhet me dy kalime siç ka qenë të kaluar dhe ajo thith një pjesë të mirë të fluksit. Nuk e zgjidh, tërësisht. Ku zgjidhet tani? Ku zgjidhet? Zgjidhet në origjinë. Trafiku zgjidhet në origjinë. Dhe bërja e unazave të Tiranës, unaza si qytet është projektuar me 5 unaza në fakt, bërja përfundimi i unazës së madhe të Tiranës, patjetër do të thashë, po me këto ritme që ecin sot, as në 2030 nuk mbarojnë ato, jo më të pretendosh të mbarojnë 2025. Prandaj bashkëpunimi bashki qeveri është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Dhe le të flasim pak ku do të gjej parat. Cila është ekonomia që do të sjellë, do të thënë, për cilën ka nevojë Tirana? Përmirësimi shërbimeve, çlirimi dhe dhënia oksigjeni bizneseve të vogla në Tiranë që ka zënë frymën me ato rrugë të biçikletave, ne nuk do të heqim, jo. Do t'i rishikojmë dhe do të gjejmë mënyra të tjera se si do të jetë edhe më relaksuar lëvizja në. Kjo është pika që takoni me zotin Kliçi se dhe. Po pra mund të patjetër. Po vetë sapo tha që unë lëvizja me biçikletë është lëvizja më e mirë para 20 minutash. Po pra, por ama me kushtin që unë mos vetë të studentët i bër balazh nga plurat, e kupton? Edhe me jakën e këmishës. Sa ka fajin biçikleta dhe korsia biçikletës, sa ka smogu. Jo, e pa smogu. Po atëherë merrem me smogun, mos u merr me shkakun, e pasojë. Rrugët mua mpengojnë biznesin zotri. Rrugët mua mpengojnë biznesin, rrugët e biçikletave mpengojnë biznesin dhe të gjitha rrugët thonë qytetarët e Tiranës sot të çojnë tek. Po bëhen në çdo vend botë, në Paris, në Angli. Po pa penguar biznesin. Pa penguar biznesin. Ku bën ata në rrugë do i bësh biçikletave? Ja bën rrugët e biçikletave, po gjithmonë janë pak po thithin kalimtar. Gjithmonë biçiklista. Po pra, duhet të kishin politika të tilla, thithin gjithmonë më shumë. Do të rishikojmë, nuk do të thënë. U thash, do të rishikojmë dhe ta gjejmë këtë zgjidhje. Si do ta gjejmë? Po me këshillin e bashkisë do ta gjejmë, të gjithë së bashku. Ore, do mësojmë ne të kolegjialitetin, debatin politik në këshillin e bashkisë nga debati për qytetin. Po arrit të bëjmë këtë, do bëjmë. Nuk ka pas debat politik në këshillin bashkiak. Nuk kam qenë vetëm në këshillin bashkiak. Me lulzim bashën. Ose përballë lulzim bashës kam qenë, nuk ka pas debat politik. Debate interesash. Po jo. Dhe trafikim votash për interesat. Po shkon ke këshilltari trafiku jo. Po nuk shkon ke këshilltari se lehet nuk i lëshon këshillit bashkisë. Deri në 94 i ka këshillit bashkisë. Si ka këshillit bashkisë, po i ka bashkia. Vazhdojmë. Tani në çfarë propozojmë për ekonomi? Dy projekte u bashkove me zotin Kliçi. Mund të bashkojmë edhe me të tjerë, mund të bashkojmë edhe me çat temun. Unë them që këto janë projektet që ne duhet të rishikojmë. Unë nuk bashkojmë dot tek qarkullimi falas. Pse jo të qarkullim falas. Është pa barazi sociale, është hipokrizi dhe është thjesht premtim elektoral. Sandri që ka pagë, supozojmë se ka pagën më të ulët se sa unë që ka më të lartë. Unë zgjedh të ecim me autobus, Sandri që zgjedh të ecim me veturën e tij apo me biçikletë apo me mjete të tjera, janë edhe këto elektrike të sot. I bie të paguaj edhe për mua që i kam të ardhur më të lartë apo zgjedh të ecim me autobus. Kjo është pa barazi e parë në kuptimin e raportit me njeriu, në institucion me njeriu. E dyta është, ne pranojmë subvencionimin e shtesave në nevojë. Pensionistët pa punësh, njerëzit me aftësi ndryshe, studentët të karta studentit, e me radhë. Po është universale. Në këtë pikë. Dhe tjetra, ku bashkojmë ndoshta të gjithë, është ndërtimi një rjeti, le themi, të digitalizuar televizijës autobuzave. Po të shkosh në stacionet e autobusave sot, Velia duhet ta bënde, Velia vjen nga perëndimi, ka parë etj. etj. Është e pafalshme se ka bën, nuk kushton shumë. Në çdo stacion autobusi, qytetari duhet di hartën e kryqëzimit të linjave. Ku do zbresi për të shkuar nga pika A në pikën Z, duke qëndruar në pikën C. E para e dyta. Gujtat e qytetit. Gujtat e qytetit, kohën kur vjen autobusi, turistësh, kohën kur vjen autobusi etj. Palem me turistët pasaj që është më katastrofë, janë këtej të paorientuar se vijnë nga takimi që bëra me për çështjen e turizmit. Dhe për këtë duhet të qëndroj vetëm një fjali. Pra, duhet të bëjmë një sistem të menaxhuar, të kontrolluar etj. Natyrisht që në flukset e qarkullimit do shtosh flotën e autobuzeve është universale, nuk është një shpike. Tani vim tek turizmi. Kush është ekonomia e Tiranës? Ekonomia e Tiranës janë shërbimet, është industria e ndërtimeve, ku punësojnë pa fund njerëz.
dhe preken operator të ndryshëm, sepse me ndërtimin do blesh ekurin, do blesh me materialet tjere, do vësh teknikun punëtorin e tjere, dhe është industria më fitimpruese në Shqipëri sot, dhe të punëson numri më të lartë të qytetarve. Por, krasë kësaj, duhet të zhvillojmë turizmin, duhet të zhvillojmë në zonat rurale edhe bujqësinë, sepse Tirana ndryshe nga, letemi nga bashkitë e tjera, e ka këtë privilegjë. Është një zonë shumë e bukur, është e pasur me ujë, është e pasur me bimësi, toka e saj është pjellore, ka shumë humus, pra është e pleruar vetë. Agroturizm. Dhe mund të zhvillosh agroturizmin, duhet të zhvillosh dhe mbi të gjitha turizmin e traditës. Sepse një huaj që vjen në Tiranë, nuk vjen të shikoj kullat me xhamta, të betonta, piramidën njërën tjetrën, por vjen të shikoj çfarë, turizëm historik, turizëm ushtarak, turizëm sportiv, sidomos sportet e aventurës në malësitë e Tiranës, që mund të zhvillohen shumë mirë, është turizmi, le të themi, turizmi moshor dhe turizmi spitalor, hospitalor, sepse çmimet në Tiranë janë edhe më të lira se në vendin. Dhe natyrisht ne kemi nevojë të ruajmë Tiranën, ta konservojmë Tiranën e vjetër, e cila po na zhduket, po na asimilohet. Për këtë ne kemi propozuar, ka ngelur, po ka ngelur, vetëm duhet ruajtur. Ne kemi propozuar ndërtimin e zonave të e katër zonave të trashëgimisë. Si do të jenë? Zona e trashëgimisë otomane, e para luftës, e socrealizmit dhe shpallja muze e ansamblit arkitekturor në qendër. Të gjitha këto do të bëjnë me miratimin e qytetarëve, sepse qytetarëve duhet të tregojmë cila është leverdia ekonomike e tyre që më mirë ta ruajnë një shtëpi prej qerpiçi, sesa të ndërtojnë një kull të lartë beton.